Një teleferik i ri ka filluar shërbimin në pikën më të lartë të Gjermanisë, ku VIP-at do gëzojnë ngritjen e parë me të. Teleferiku në malin Zugspitze po faturohet si rekord botror i inxhinierisë gjermane, që paraqet dallimin më të madh në lartësi midis bazës dhe stacionit. Instalimi prej 50 milion eurosh po zëvendëson teleferikun e vitit 1963 dhe mund të marrë 240 turist në orë në kulmin e Alpeve Gjermane. Krye peshkopi i Mynihut, kardinali Reinhard Marx, dhe peshkopi protestant për Mynihun dhe bregun e epërm, Susan Breit Kessler, do të bekojnë makinën kablore për paraudhëtimit të parë zyrtarë.